E po dhe? Po. Po pse s'pi formojnë? Kush s'pi formon? Deputetët. Kolegi dashtun, unë e thash, u këna shola. Po mos e mos E ka shumicën absolute me themelu kuvendin, edhe shiko këna, beso unë ti, Arbeni dhe krejt na që jemi qitu, kemi mendu që kësaj herë s'ka me pos asnjë problem për konstituim. A kemi mendu që kështu? Bonu Jo, Konstituimi. Çfarë konstituimi? Mas një muaj, mas një muaj me shku në zgjedhja? Qa si konstituimi? Po, e Se po paragjykon? Shush, më rëgu, Dhe mo ti ju ke bind Albinit se ata tjerë Po pse s'po merrem vesh? Ti veç një vegël që e pushtetit je, ku gjë tjetër? Po, jo, jo, jo. Tash ka kaloj me ne në personale në fjalinë e Jo, jo, krejt po. krenarit, po jo, nuk bëhet kështu zoti. Jo. Jo, Po, do, po, a atë. vet. Vazhdo, vazhdo, Pi Shala, matoshit vazhdo, vazhdo, bëhet. vazhdo, vazhdo, vazhdo. Pi matoshit bëhet. Pse Okej, vazhdo. Më trego. Qa s'përpudhët ajo me matoshin qa tha? Çka kush i ka fajet sipas te? Kush i ka fajet? Po unë më konë si vetëvendosja kisha konstitu kuvend, veç m'ja bo qefin Halil Matoshit. Po kjo është kop dika tjetër mas një. Kjo Për kish thonë- gjeshtin me mu, o krena, jo ma bu qefin mu. A mund ta po, përfundoj? Po hajde okej, edhe ma bu qefin, A pse mund jo, t'i jo përfundoj tre fjali krenari zoti Matoshi, faleminderit shumë. Mas ne kur si shbo, Mos e përmend, lutem, mos e përmend. Mas ne kur si shbo kuvendi, kish thonë ky s'pëlshon pe për presidentit do më na çon zgjedhje. Si shknosh do më thonë. Prap jo kish gjujt Albin Kurti. Kështu që Albin Kurti ka vendos pi fillimit me bot pak knaqën zotin Matoshi, mos me lën ma A vonë. ben, a është a e ke Dhe thirrë ti këtu mu tash me mu, a me debatu. Krejt hallin e ke që i palumtur Matoshi, apo? E, Po të qashtu tjerat po nuk po të intereson. Po çashtu po thot ky? Po ti, po, sipas Krenar Shalës, a ke qëndrim tëndin ti? Po, Le unë e thash emocionet e qëndrimin të tem. tjerëve këtu. Unë e thash, natyrisht që jam Kështu e i di që je pakënaqur. një lloj psikologu në kuptimin e Unë e thash, natyrisht që jam i pakënaqur, që e nuk po hulumtimit të konstituohen gjendjes institucionet. emocionale të secilit prej neve, po ma jep një Unë e analizë thash, politike këtu. të më. Natyrisht që jam i pakënaqur që nuk që gjendja është e këtillë dhe institucionet nuk po konstituohen,.